Mi mbroma të gjithëve, mirë se takohemi në argument. Tem boshte e debatit e sontëm është padyshim, ligji i miratuar për përdorimin e gjuhëve me theks, ligji për shqipen, siç e përdorim në përditshmërinë tonë. Një nga vlerat themelore të çdo njeriu padyshim është gjuha, dhe si e drejtë e garantuar me ligj e çdo qytetari për ta përdorur atë. Edhe pse Maqedonia tashmë po tenton të europianizohet, të bëhet shtet i barabart me shtetet e tjera anëtare të Bashkimit Evropian, megjithatë, ditëve të fundit po ngrihet pluhur i madh rreth asaj se pse u miratua një ligj antikushtetues për ligjin për përdorimin e gjuhëve, i cili bën ndasi etnike në Maqedoni dhe asesi nuk mbron karakterin unitar të shtetit. Madje, intelektual, qytetar të shumt dhe politikan respektivisht nga opozita maqedonase nga ana e VMRO DPMNE-s, ky ligj po vlerësohet edhe si një foshnjë e vdekur, miratimi i të cilit nuk ka për të hyrë sipas tyre asnjëherë në fuqi, as aq më tepër të implementohet në praktik. Dhe pikërisht sonte ne do të flasim për ligjin për shqipen, çka dhe si më tej pas miratimit në kuvend për të dytën herë dhe pas mos dekretimit nga ana e presidentit për të dytën herë. Panelist në studio për të folur në këtë temë është profesori së drejtës kushtetuese Bekim Kadriu. Zoti Kadriu, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në argument. Abdullah Mehmeti nga Akademia Shqiptare o Amerikane me Selina Shkup. Zoti Abdullah, sonë do të flasim më tepër në aspektin politik të miratimit të këtij ligji dhe mos zbatimit në praktikë apo mos pasjes mundësi për shkak të bllokimeve formale juridike nga ana e presidentit për të fuqizuar ligjin. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Dhe profesori i gjuhës Berton Sulejmani në katedrën për gjuhë dhe letërsi shqipe në Universitetin e Tetovës, profesor universiteti. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët, zoti Berton. Mirëmbrëma, mirë se gjetë. Jeni për herë të parë në argument. Ashtu po, për herë të parë. Besoj që do të shtjellojmë shumë çështje që kanë të bëjnë me përdorimin e gjuhës shqipe, me standardin e gjuhës shqipe dhe a kemi apo jo kuadro dhe kapacitet institucional për ta implementuar ligjin në praktik. Por fillimisht do desha të ndalemi aty ku është problemi kryesor, zoti Kadriu. Kemi problem juridik apo politik? Nëse është juridik, atëherë cila është zgjidhja? A është fillimisht ligji kushtetues? Mirë, faleminderit për ftesën fillimisht. Pyetja e vështirë. Ekzistojnë qëndrime të kundërta lidhur me kushtetueshmërinë e ligjit. Mendoj që megjithatë qëndrimet që i japin qoftë intelektual ose partitë politike, qëndrimet e ndryshme, siç pohoni edhe ju, është problemi juridik apo politik. Mendoj që argumentimet më tepër janë të bazuara në çështje politike sesa në drejtësi dhe në të drejtën. Si të tillë, ligji për përdorimin e gjuhëve është fatkeqësi, do të thënë të themi, se një pjesë e intelektualve maqedonase dhe partia politike maqedonase e gjetën pikërisht këtë ligj që të tregohen jurista të mirë dhe njohës të mirë të së drejtës ose të procedurave të gjykatës kushtetuese dhe ashtu me radhë. Dhe tani ekzistojnë mijëra ligje të cilat mund të kontestohet kushtetueshmëria e tyre, ndërsa them edhe një herë fatkeqësisht me argumentet boshe, një pjesë e intelektualve maqedonase dhe partia politike opozitare pretendojnë që ligji jetë kundër kushtetues, gjë që sipas mendimit tim përsëri nuk është ashtu. Dhe ka shumë argumente për këtë. Mund të unë të flas për disa prej tyre, do më duhet një periudhë më e gjatë, një kohë më e gjatë për ti përmbyllur të gjitha. Por ja të them fillimisht se ligji për përdorimin e gjuhëve ka bazë kushtetuese dhe është amandamenti 5 i kushtetutës. Amandamenti 5 parasheh gjuhën shqipe si gjuhë zyrtare dhe përdorimin e gjuhës shqipe si gjuhë zyrtare në Republikën e Maqedonisë parasheh miratimin e një ligji
dhe aspektet e caktuara të përdorimit të gjuhës shqipe thot do të rregullohen me ligj dhe një ligj i tillë është miratuar. Pra baza kushtetuese për miratimin e ligjit për përdorimin e gjuhëve ekziston. E parë. E dyta, argument tjetër shumë i fuqishëm është fakti që një ligj për përdorimin e gjuhëve, përkatësisht është ligji për përdorimin e gjuhës që e flasin mbi 20% e qytetarëve, është i miratuar në vitin 2008. Nëse një ligj është miratuar në vitin 2008 dhe askush nuk e ka kontestuar kushtetueshmërinë e këtij ligji, tani është pak a shumë absurd të pohojmë se ky ligji i 2018-s qen ka antikushtetues. Edhe ligji i vitit 2008 del pjesërisht nga korniza e amandamentit 5. Gjë që është e arsyeshme, se ne nuk mund të presim që ligji vetëm ta përsërisë amandamentin 5. Është e arsyeshme që ligji të del jashtë amandamentit 5, jashtë kornizës kushtetuese. Është shumë e arsyeshme. Kushtetuta është një akt i përgjithshëm juridik që i përcakton disa parime themelore, të cilat pastaj implementohen në ligj, sikur kushtetutdhënësi të kishte dashur që një çështje ta rregulloj vetëm me kushtetut, nuk do të kishte parapar miratimin e një ligji. Dhe pikrisht ku kemi problemin, sepse këto boshlloqe po keq përdoren dhe ato nga ana e presidentit për të dytën herë. Po. Po. Tani faji kujt është? Se njëra palë po thotë se ka të drejtë, pala tjetër po thotë se ka të drejtë. Ku është mesi i artë këtu? Duhet thënë, isha duke folur për kushtetueshmërinë e ligjit të vitit 2018 që u miratua para një jave. Tema që e shtroni tani ju është dhe ka të bëjë me kompetencat e kryetarit shtetit dhe kompetencën e kuvendit për të miratuar ligje dhe ajo çfarë quhet check and balances, përkatësisht raportet ndërmjet dy institucioneve qendrore a mund ta kontrollojnë njëri tjetrin dhe sa sipas kushtetutës tonë ato mund ta bëjnë atë. Dhe a mund presidenti i shtetit të bllokojë miratimin e një ligji, do të thënë dalim nga ajo pyetja e parë. Pra, presidenti i shtetit e dim ne që në Republikën e Maqedonisë e ka atë ashtu quajturën të drejtë të vetos, do me thënë të drejtë që një herë në thojza që atë tërheqi vëmendjen kuvendit, në thojza, në kuptimin që kur kuvendi e miraton një ligjë, duhet të dekretohet nga presidenti i shtetit, por presidenti e ka të drejtën që herën e parë mos e dekretoj dhe ta kthej ligjën në kuvend me vërejqet të caktuara. Dhe këtë gjë e bëri presidenti i shtetit edhe me ligjin për përdorimin e gjuhëve. Mirë po, kjo është kjo që kushtetuta ja garanton presidentit, ja lejon. Po. Dhe thënë, kjo është kjo. Dhe thënë, kur flasim për procesin e miratimit të ligjeve, Kuvendi Republikës Maqedonisë ka peshën kryesore dhe fjallën kryesore. Kuvendi është përfaqësuesi qytetarëve, ndërsa qytetarët janë bartës të sovranitetit në shtetë. Ashtu që është shumë e logjikshme që Kuvendi e ka e të gjithë kompetencën për miratimin e ligjeve. Dani, kur presidenti i shtetit vendon veto për herë të parë dhe e kthen ligjin në kuvend, nëse ligji miratohet përsëri me shumicë absolute, si themi ne, ose shumicë nga numri i përgjithshëm i deputetëve, që është 61, presidenti ka detyrim ta nënshkruaj ligjin. A e shkruan këtë në kushtetutë? Po e shkruan. Kushtetuta është i qartë në këtë drejtim. Kushtetuta thotë se nëse ligji miratohet për së dyti në kuvend me shumicë votash, presidenti ka detyrim ta nënshkruajë dekretin. Dekretin, në fakt, për që ligji të hynë fuqi. Presidenti nuk e bën këtë në këtë situatë. Dhe unë them, presidenti në këtë moment është në konflikt me kushtetutan. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Tani, pyetja parashtrohet, çfarë më tutje? Do të thënë janë dy momente. Momenti i parë që konstatuam se presidenti është në konflikt me kushtetutën. Pra presidenti e shkel kushtetutën kur për herë të dytë nuk e nënshkruan dekretin që ligjit hynë fuqi. Pyetja e dytë. Çka më tutje? Për shkak se për këtë pyetjen e dytë tani, pra a mund ligji të shpallet në gazetë zyrtare pa nënshkrimin e presidentit, këtu kushtetuta është heshtur. Kushtetutat për shembull e Kosovës. Kushtetuta e Kosovës thotë në mënyrë shprehimore se nëse presidenti për herë të dytë nuk e nënshkruan ligjin, ligji hyn në fuqi pa nënshkrimin e tij. Kushtetuta e Serbisë, që po ashtu si informatu liferua në lajme, parasheh që ligji të shpallet në gazetë zyrtare vetëm me nënshkrimin e kryetarit të kuvendit. Pra, kanë përgjigje. Kushtetuta jo nuk ka përgjigje. E tani. Pa mund të mirën praktikat e vendeve fqinje
apo ndoshta edhe praktikat, jo edhe aq, unë më shumë do të kisha shkuar praktikat po në vendin ton, por më tepër edhe shikoni, më tepër duhet ta marrim të them, si them, shpirtin, fryman e kushtetutës. Fryma e kushtetutës çfarë thotë? Do të thënë, kemi parasysh se Bartës i pushtetit ligjdhënës në Republikën e Maqedonisë është kuvendi. Prezidenti e ka të drejtën e vetos suspenzive. Cilin do liber të merni, të drejtës kushtetuese, të profesorve shqiptar, maqedonat dhe të tjerë, vetoj është suspenzive që nënkupton se vetëm mund një herë mos e nënshkruaj. Herën e dytë ka detyrim ta nënshkruaj ligjin presidenti shtetit. Dhe tani kur nuk e nënshkruan, e shkel kushtetutën. Pyetja është, a mund ligji të shkojë në gazetë zyrtare? Përgjigje ime është po. Pse? Për shkak se ne nuk mund të jemi peng i shkeljes së kushtetutës nga e presidentit. Presidenti e shkel kushtetutën, kini kujdes. Ne nuk guxon të lejojmë që shkelja e kushtetutës të na prodhoj pasoja relevante juridike. Nuk guxojmë. Thënë, e keni parasysh, ne nuk guxojmë që presidenti derisa e shkel kushtetutën, tani ajo të na prodhoj pasoja juridike. Imagjinoni sikur presidenti... Për shkeljet e tjera, keni planet. Absolutisht. Imagjinoni sikur presidenti të vendosi, mos e nënshkruaj asnjë ligj që e miraton shumica parlamentare, sepse presidentit nuk i pëlqen shumica parlamentare. Dhe çfarë tani, asnjë ligj nuk do të mund të futet të hyjë në fuqi për shkak të një, të them, inati të presidentit të shtetit. Do të them presidenti i shtetit e shkel kushtetutën. Dhe në aspekt teknik, sipas mendimit tim, në momentin kur presidenti i shtetit nuk dëshiron ta nënshkruaj aktin, duhet ta informoj kryetarin e kuvendit dhe kryetari i kuvendit, përkatësisht sekretari që është përgjegjës për publikimin e ligjeve në gazetë zyrtare, duhet ta çojë ligjin në gazetë zyrtare dhe të informohen atje persona zyrtar të gazetës zyrtare se presidenti i shtetit në kundërshtim me kushtetutën nuk dëshiron ta nënshkruaj dekretin dhe ligji të publikohet në atë formë. Ne duhet të bazohemi në faktin që një kuvendi e ka iniciativën dhe kompetencën e miratimit të ligjeve, në dy presidenti ka vetëm të drejtën e vetos suspenzive, jo absolute, pra presidenti nuk mund, nuk ka të drejt të blokoj miratimin e një ligji, derisa kuvendi e ka miratuar për së dyti. Nën tre, presidenti i Republikës Maqedonisë momentalisht është në konflikt me kushtetutën. Dhe shkelja e ti, që natyrisht duhet të prodhoj edhe përgjegjësi për atë, tani flit, para kujt? Përgjegjësi për atë, ligji domosdoshmërisht të shkojë më tutje. Pra shkelja e kushtetutës nga ana e presidentit nuk guxon ta bllokojë ligjin, për shkak se bëhet fjalë për shkelje. Dhe pse kushtetuta jon nuk parashes çfarë ndodh nëse presidenti nuk e nënshkruan dekretin për herë të dytë? Se tham që hesht kushtetuta, është silence, si thonë, është e heshtur. Unë kam përgjigje për këtë. Shikoni, kushtetuta nuk supozon se presidenti do ta shkeli kushtetutën. Kushtetuta nuk mund të supozoj se subjektet e së drejtës, duke përfshirë edhe presidentin, do sillen me keqbesim ose mala fides, themin e në drejtësi. Kushtetuta gjithmonë supozon se çdo subjekt i së drejtës, çdo institucion, çdo organ, duke përfshirë edhe presidentin, do ta respektojnë kushtetutën. Sidomos organet qendrore, presidenti i shtetit, kini kujdes, ka dhënë betim për të respektuar ligjin dhe kushtetutën. Presidenti i shtetit përgjigjet për shkeljen e ligjit dhe kushtetutën. Dhe kushtetuta nuk thot se nëse presidenti i shtetit nuk e nënshkruan ligjin, ligji duhet të publikohet pa nënshkrimin e tij, nuk e thot këtë mënyrë shprehimore. Por e nënkupton për shkak se kushtetuta e obligon presidentin e shtetit ta nënshkruaj dhe në fakt duke e obliguar supozon se presidenti i shtetit do sillet në përputhje me kushtetutën. Nuk supozon se presidenti i shtetit do ta shkel kushtetutën. E tani ju kur flitni për përgjegjësi, se dikush thotë se presidenti nuk ka përgjegjësi, nuk ka 2/3 të votave në kuvend që të iniciohet procedura për përgjegjësi dhe nuk ka sanksion. Kjo nuk qëndron. Kjo nuk qëndron. Jo, nuk e thash unë ato. Jo, nuk e thash ju. Ekziston si qëndrim. Është fakt se numrat nuk japin mundësi si për impeachment. Shikoni. Megjithatë, duhet të thotë. Kjo e dini si bie?
sikur nëse një kriminal ka kryer vepër penale, por është në arratisje. Nuk e keni kapur. Dhe tani ne të themi se po shikoni me që ai nuk është i kapur, nuk ka përgjegjësi. Presidenti janë dy momente. Presidenti përgjigjet për shkeljen e ligjeve dhe të kushtetutës. E para, e dyta, ai përgjigjet për para gjykatës kushtetuese, por iniciativën e ka Kuvendi i Republikës Maqedonisë me 2/3 të votave. Nëse Kuvendi i Maqedonisë nuk ka momentalisht 2/3 të votave që të iniciojë procedurë për përgjegjësi, ajo nuk do të thotë se ky nuk përgjigjet presidenti i shtetit. Përgjegjësia ekziston se ai e ka shkelur kushtetutën, por fakti që nuk ekzistojnë 2/3 që të iniciohet një çështje e tillë është çështje procedurale, por nuk mund të mohohet fakti që e kanë thënë të gjithë se presidenti i shtetit momentalisht është në konflikt me kushtetutën. Dhe për këtë ka mendoj një qëndrim unik të intelektualët, duke përfshirë edhe intelektualët maqedonës. Po. Do të flasim më tej për ato se si është rrugdalja në aspektin juridik dhe a do të ketë apo jo të drejtë krye parlamentarit ta dekretojë ligjin. Po krye parlamentari gjithsesi e nënshkruan ligjin. Gjithsesi e nënshkruan, pyetja është a mund të shkojë më tutje pa nënshkrimin e presidentit shtetit, dhe unë them mund të shkojë më tutje për shkak se ligji nuk mund të kthehet prapa në procedurë kuvendare. Sa kohë duhet pritet zoti Kadriu deri në fuqizimin e ligjit apo shpalljen në gazetë zyrtare? Po, do të thënë nuk ka afat për herën e dytë. Sepse për herën e dytë nuk ka afat. Nuk ka afat. 7 ditë është për herë të parë. Shumë mirë, shumë mirë. E dini pse nuk ka afat? E dini pse nuk ka afat? Po ja, që korrespondon me ato që e that, se nuk parashikon që nuk do ta dekretonte presidenti. Shikoni, herën e parë kushtetuta i jep mundësi presidentit që të vendojë veto dhe i jep afat 7 ditor që të mendohet presidenti nëse ligji është i arsyeshëm ose nuk është dhe të jep vërejtje për ligjin. Herën e dytë pasi është miratuar nga ana e kuvendit nuk ka afat për shkak se nuk ka presidenti më për çfarë të mendohet. Presidenti ka vetëm detyrim ta nënshkruaj ligjin. Nuk i jep afat presidentit për shkak se detyrimi i tij është i pa anulueshëm, është i menjëhershëm. Do të thënë menjëherë. E tani ju nëse dëshironi për shkak të mirësjelljes t'i jepni një afat, për shkak kryetari i kuvendit, mund t'i jap të njëjtin afat siç ekziston për herën e parë, afat 7 ditor, që është afat i arsyeshëm, por mendimi im është që kushtetuta nuk i jep afat presidentit për shkak se detyrimi i tij është i menjëhershëm, se ai tani nuk i duhet afat që të mendohet se sa ligji është i arsyeshëm ose jo, por detyrimi i ti është i menjëhershëm që të respektoj shumicën parlamentare, që të respektoj vullnetin e qytetarëve të Republikës Maqedonisë, të reflektuar në shumicën parlamentare dhe ta dekretoj ligjin. Zoti Mehmeti, në aspektin politik, veprimi i Ivanovit nuk është hera e parë që po na ndodh me presidentin që të veproj dhe të shkel kushtetutën. Kjo na ndodhi edhe me vendimin e ati që e qoj deri në gjykatën kushtetuese për amnestin e shumë personave nga vëmëro DPMN-ja, ndoshta e mbani mend, për t'i amnestuar, edhe pse nuk kishin as vepër penale të ngritur as nga institucionet e drejtësisë e tjerë e tjerë. Dhe kështu që nuk është e çuditshme ky veprim i Ivanovit, por në aspektin politik si e shikoni ju këtë situatë? Tani ne bëjmë fjalë për rast konkret, do me thënë për mos dekretimin e ligjit për përdorimin e gjuve, të cilin për të bitën herë është e radhës që presidenti shtetit, si pas autorizimeve të ti, detyrimeve kushtetuese, duhet të nënshkruaj, të dekretoj, por me që veç ka paralemrime që edhe për herë të dytë, presidenti Ivanov nuk ka disponim për të nënshkruar, por ne nuk mund të flasim kështu a priori, para se të ndodhin gjërat, se mund ndodhë që edhe ta nënshkruaj ligjin. Me gjitha të veprimet e presidentit Ivanov janë të pritshme për opinionin vendës dhe për opinionin ndërkombëtar dhe për faktorin politik ndërkombëtar. Dhe në këtë pikë pamje, unë besoj që do tjetë çfarë do mënyre e sjelljes e këtij ligjit në fuqi, do më thonë edhe pa nënshkrimin e pa dekretimin nga presidenti, vetëm me nënshkrimin e kryetarit të parlamentit, me publikimin e ligjit në gazetën zyrtare, shpresoj se do të hyjë në fuqi, sepse ne në këtë rast kemi edhe mirë kuptim nga faktorët e jashtëm relevant në lidhje me miratimin e këtij ligji.
Në fund të fundit nuk është herë e parë, si sa të juvet, se presidenti Ivanov ndeshet me veprimet e tij edhe me kushtetutën, edhe me parimet themelore të demokracisë, sepse pushtetit të cilit i ka takuar, që i ka sill në këtë pozitë, që është sot si kryetari i Republikës Maqedonisë, ka qenë një parti politike e cila është larguar nga qeveria për punët e saj të paligjshme, të pahishme, jo demokratike, për krime, për korrupsione, për çështje të tjera të kësaj natyre, të cilat e rëndojnë edhe vetë presidentin e aktual të Republikës Maqedonisë. Në këtë rast nuk duhet të japim shumë hapësirë, sepse rrugë, siç tha edhe profesori, rrugë ka për hyrje në fuqi të ligjit, dhe ne duhet vetëm shikojmë përpara. Presidenti Ivanov ka ende mandat, mund të krijojë tensione dhe probleme edhe në të ardhmen, po fati është i mirë sepse te shumica e qytetarëve ka ndryshuar më tani bindja se ai përfaqëson të gjithë qytetarët e Republikës së Maqedonisë, se ai ashtu sipas kompetencave që ka një president shteti duhet ta mbrojë kushtetutën dhe ligjet. Përkundrazi, ai është personi i parë i cili në mënyrë të drejtpërdrejtë atakon ligjet, atakon sistemin demokratik, atakon kushtetutën e shtetit. Dhe për ata, a i mban përgjithësi dhe institucionet përkatëse, si që është gjykata kushtetuese, si që është Parlamenti i Republikës Maqedonisë, tani të gjenë një mundësi për ata që mban a i si president përgjithësi. Ne në intereson që ligji me gjitha të ka rrugë dhe mundësi për të hyrë në fuqi dhe për të filluar të zbatohet. Tani, se si do të reflektoj në përdiqëmërin politike, është fati mirë sepse në qeverinë aktuale të Maqedonisë, domethënë me shumicë votash, ka mbështetje për këtë ligj, domethënë edhe nga disa subjekte politike, për fat mirë edhe nga strukturat tjera të shoqërisë, ka nga inteligjencia pjesa dërmuese, ka përkrahje si thashë edhe nga faktori ndërkombëtar. Tani është çështje tjetër se cilat do të jenë ato mekanizmat më për shpejtimin e zbatimit të këtij ligji, sepse ky ligj për ndryshim nga ligjet e mëparshme, të cilët e kanë rregulluar këtë materie, me që thamë se ky nuk është ligj i parë. Dhe fakti që përmendi profesori është shumë e vështirë sepse po kjo qeveri ka qenë në pushtet edhe në kohën kur u sjell ligji i ngjashëm, domethënë, me përmbajtje është po ai ligj vetëm për disa nianca ndryshon në avancimin e përdorimit të gjuhëve, edhe të gjuhës shqipe, kuptohet, në nivel të pushtetit qendror dhe atij lokal. Pse atëherë nuk u ngrit shtroi pyetja në vitin 2008 kjo çështje? Pse nuk u ngrit kur u bën ndryshime dhe plotësime të këtij ligji në vitin 2011? Po u gjet momenti kur tani klima politike nuk është në favor të subjektit politik, dhe këtu presidenti i shtetit dëshmon se nuk është president i qytetarëve të këtij shteti, po është president i një partie politike dhe përfaqëson interesat e vetëm një partie politike e cila tani më është në opozitë. Dhe për fatin e keq qytetarëve të këtij shteti, presidenti bashkë me subjektin i cili e ka sjellë në pushtet dhe e ka përmbajtë këtë politik, domethënë janë në opozitë, dhe ditë për ditë humbin besimin edhe të qytetarët e këtij shteti, humbin besimin sidomos të qytetarët shqiptar, të pjesëtarët e bashkive tjera etnike, edhe ajo që është shumë e rëndësishme, të faktorë jashtëm definitivisht kanë humbë mbështetjen, edhe jo vetëm përse i përket sjelljes së tyre në raport me ligjin për përdorimin e gjuhëve, në raport me të drejtat e shqiptarëve në Maqedoni, por në raport edhe me proceset e themelore që kanë të bëjnë me shtetë ndërtimin, me shtetin ligjor. Dhe me thënë, këto ki formacion politik është ndeshur një kohë të gjatë, dhe tani çuditen edhe qytetarët e këtij shteti, çuditen edhe faktorët ndërkombëtar, çuditen edhe analistët të jashtëm, se si ne, si qytetarë të shtetit, kemi toleruar një politikë e këtill të infiltrohet kaq thellë në institucionet e shtetit, do të thënë të arrijë deri në nivel të presidentit, të arrijë deri në nivel të instalimit për një kohë të gjatë të një partie me këto koncepte, me këto pikpamje jo demokratike, me pikërisht të këto koncepte që jeni duke i përmendur tani. Pse gjithmonë kur kemi një arritur, një avancuar për shqiptarët në këtë rast,
avancimin për përdorimin e gjuhës shqipe, që institucionet, qofshin vertikalisht apo horizontalisht, do të flasin shqip për qytetarin. Çdo e arritur e tillë, çdo avancim për shqiptarët, pala Macedonase, le të themi tani VMRO DPMN-ja, po i percepton, po i interpreton si rrezik për shtetin, rrezik për unitarizmin e shtetit. A është ky ligj ai i cili bën bashkimin apo ndarjen ndasit në këto hap shtigje për ndasit reja etnike në Macedoni? Fatkeqësia më e madhe për qytetarët e këtij shteti është pikërisht këtu, do të thënë te kuptimi që kanë për ligjin për përdorimin e gjuhës. Një ligj i tillë në çdo shtet demokratik do të ishte i mirë se ardhur për përmirësimin e marrëdhënieve në rastin konkret siç është Maqedonia, shtet shumë etnik. Do thënë mes qytetarëve, mes bashkive të ndryshme etnike, me përbërjen e Maqedonisë siç është, do të thënë ky koncept është shumë i vjetruar, që bie në ndesh në mënyrë të drejtë për drejtë me të drejtat më elementare të qytetarëve të vetë. Në këtë rast bëhet fjalë për shqiptarët. Dhe tani, po ta shohim në retrospektiv se nga buron gjithë kjo energji negative për të gjitha të arriturat në dobi të shqiptarëve. Te mos njohja e gjendjes faktike. Unë them me sinqeritetin më të madhë se këta qytetarë më tepër janë të indoktrinuar, të manipuluar për një kohë të gjatë. Te këta është krijuar vetdije se ky shtet detyrimisht kur takon vetëm Maqedonasve, ky shtet patjetër duhet të jetë vetëm nacional dhe gjithçka që është një e arritur për avancimin e të drejtave shqiptarëve në cilin do sferë të jetës, domethënë këta e kuptojnë si rrezikim të shtetit në mënyrë të drejtë për drejtë të identitetit të popullit Maqedonas, që nuk është e vërtetë. Veçanërisht me avancimin e përdorimit të gjuhës shqipe, fiton qytetërimi, fiton qytetarët, fiton demokracia, rritet imidzhi i shtetit në arenën ndërkombëtare. Dhe në fund të fundit kjo nuk është një e drejtë e arritur brenda kësaj kohe, brenda pas krijimit të Maqedonisë si shteti pavarur. Përkundrazi, restriksionet për të drejtat e shqiptare kanë filluar me krijimin e Maqedonisë si shtetit pavarur, sepse po këto të drejta shqiptarët i kanë gëzuar në forma të tjera, tash me që kemi jetuar në një federatë të përbashkët. Po gjuha shqipe ka qenë zyrtare me kushtetutën e vitit 1974 në nivel të federatës jugoslave dhe ende ne edhe me miratimin e këtij ligji ne jemi shumë larg jemi nga këto standarde. Ashtu siç parashet ligji aktual, do të thonë ne jemi ende nën standardet asaj që ka qenë e përcaktuar e rregulluar me kushtetutën e vitit 74 edhe në nivel federativ të kushtetutës së atëhershme Jugosllave, shtetit të përbashkët, edhe në nivel të kushtetutës së Maqedonisë. Do të thonë, këtu bëhet fjalë për kushtetutën e vitit 1974, se do me thënë kjo e drejt nuk është e fituar pas pavarësimit Maqedonisë, po ka qenë e sankcionuar edhe më herët, e reguluar me kushtetut në 1981-82, do me thënë në nivel të shtetit, gjuha shqipe gjithashtu ka qenë krasë gjuhas Maqedonisë i gjuhë zyrtare. Dhe nuk, bile, nuk thot që, thot aty ku ka pjestar, ku banojnë, ku jetojnë qytetar, pjestar të bashkive tjera etnike. Në atë kohë, si pas kushtetutës, dhe me thënë, pjestartë komësi shqiptare dhe turkë. Dhe nuk e limiton atë me përqindje, si që e limiton tani ky ligj, e tani pse në këtë ligj, për shkak të mos dale nga kornizat e kushtetutës aktuale, për të cilën jemi të vetëdijshëm të gjithë, sepse është një kushtetutë që nuk i plotëson të gjitha standardet, për mendimin tim, si që duhet të ketë Maqedonia si shtetë shumë etnik. Këtu e ke një kopje të gazetës zyrtare të vitit 1978. Mund të shojnë edhe kamerët, urtëno. Do me thënë, në gjuhën Shqipe. Dhe nuk ka qenë teksti i ligjeve të përkthyerën në gazetën zyrtare të ish Jugoslavis në digju. Paralel, po veç e veç. Do me thënë, ndarës kënë qenë të botuar edicionet e të gjitha gazetave zyrtare në nivel të po ashtu edhe në nivel të Republikës Maqedonisë, si thamë, në përdorim zyrtar ka qenë gjuha shqipe në nivel të shtetit. Aty ku ka, do të thënë, pa qoftë edhe 10 qytetar,
Eci më këndej. Ligji i sapo miratuar nga kuvendi i Republikës Macedonisë nuk është i pari, do me thonë. Ka një ligj prej vitit 2008. Ka ndryshime dhe plotësime, do me thonë, edhe avansim të më teshëm të kësaj materje për mes e ndryshime dhe plotësime vitin 2011. Dhe tani, pre nga u krijua ki disponim kundër gjuhës shqipe, kundër shqiptare dhe në format të reflektoj, do me thonë, në format më të vrazhda për mes organizimit të protestave, për mes parolave të ndryshme, për mes krijimit, sajimit të teorive konspirative se me miratimin e këti ligjit do të shkatërohet shteti, do të federalizohet shteti, do të humbë në një farforme, da rizikohet identiteti i popullit Macedonas, i kulturës, i gjuhës, që nuk është e vërtet. Me miratimin e këti ligjit fiton Macedonia, fitojnë të gjithë qytetarët e këtij shteti, sepse për një shtet, si që është Macedonia, shtet shumë etnik, miratimi një ligji, përdorimi, zyrtar i gjuhës shqipe, duhet ishte një privilegj i veçantë, sepse është ndër gjuha më e vjetër në botë. Këto qytetarët, bashkë qytetarët tanë Macedonas nuk e kuptojnë, se kjo është një pasurie jashtëzakonshme për afirmimin e vetë shtetit, e vetë qytetarëve të këtij shteti. Është gjuha që e flasin së paku 30 milion qytetarë të botës, gjithandej në gjitha kontinentet. Kjo një pasuri, sepse komunikimi me këta njerëz në përbot bartin vlera kulturore, kanë ndikim në afirmimin edhe këtij shteti. Ndër 10 gjuhët që fliten në Evropë, në mesin e 10 gjuhëve më të folura në Evropë është edhe gjuha shqipe. Dhe siguruan ndër 30 gjuhët më të mëdha që nuk rrezikohet nga zhdukja. Dhe kjo pasuri është një satisfakcion i madh për vetë shtetin e Macedonisë dhe në asnjë mënyrë nuk e rrezikon as shtetin, as qenjen kombëtare të palëve të tjera, domethënë të popujve të tjerë, përkundrazi e shton komunikimin, në fund të fundit është pjesë e propagandës, jo të sinqertë. Nëse u thuhet qytetarëve Macedonas se me miratimin e këtij ligji do të detirohen ata që ta mësojnë gjuhën shqipe. E kush i detiroi deri dje për shembull me qindra e qindra kandidat të mësojnë në gjuhën shqipe në katedrën e gjuhës shqipe ose në ndërmarrjet publike për shembull, që të praktikohet gjuha shqipe aty ku është interesi drejt për drejt i qytetarëve. Do të thënë politizimi i tepër i kësaj çështje e dëmton vetë si procesin demokratik në Maqedoni. Ashtu si kur ushqimi i tepër që dëmton organizmin. Atëherë, zoti Berton, si do duket Maqedonia si pas jush, si gjuhtar, po edhe si intelektual, për qytetarin e rëndom të ke fundit, si do duket Maqedonia me një ligj të avancuar të përdorimit të gjuhës shqipe, si e shikoni ju Maqedoninë në këtë drejtim? Çështja e vërteta do doja që të ndërlidhe me pjesën e fundit të fjalës së profesor Mehmetit, i cili tha që nuk do të rrezikohen maqedonasit që ta mësojnë shqipen ose do duhet që patjetër të ndjekin kurse kështu me radhë, edhe pse çështja e vërteta pas vitit 2001, më njëherë do thot pas konfliktit vitit 2001, ne si gjuhëtar, duke përfshirë këtu edhe veten, kemi mbajt shumë kurse për të amësuar gjuhën shqipe Macedonasve dhe të tjerëve. Që do të thotë se ata janë shumë të mobilizuar në kësi raste, që edhe të amësojnë shqipen, sepse ashtu ishte një kohë ajo qarkullon të themi ajo ideja se nëse nuk e din shqipen edhe do të largohet nga pune, do të humbin vendin e punë, dhe filluan të mbahen madje këto shkollat private në përshkup e rrethin, kishe një numër të madh të maqedonezve kryesisht që filluan ta mësojnë shqipen. Por që është e vërteta pastaj ndryshuan punët dhe u ndërprerën vetëm ato kurse shumë rralle dhe edhe organizohen. Në fakt katedra për gjuhë dhe letërsi shqipe në Universitetin Ciril dhe Metodi në albanologji siç themi ne ka dekë të veçantë për gjuhën shqipe për etnitetin jo shqiptar. Po. Dhe më thënë, unë kisha fjallën për kështu shkolla private, që do thotë se nuk ishte kapacitet që se cilit regjistroj studimet, më ndoj edhe mundësit, por u hapën kështu kurse për ta mësuar gjuhën shqipe. Katedrat e gjuhës shqipe, të cilat dikur ishin tri, ajo më vjetra e Universitetit Cirili dhe Metodi,
dhe katedrat e Universitetit Tetovës dhe ajo e Universitetit të Evropës Juglindore, e cila tani më nuk funksionon, është në pauzë disa vjet me radhë. Deri më tani kanë krijuar një numër të madh të kuadrit, por duhet ta kemi parasysh se ky kuadër kryesisht është i profilizuar për drejtimin arsimor. Pra kemi krijuar mësimdhënës të shkollave fillore dhe atyre të mesme, por ashtu siç e përmendët dhe ju se katedra e albanologjisë, që është e njohur kjo katedra e Shkupit, vite me radh ka të hapur edhe katedrën e përkthimit, do të thënë degën e përkthimit. Dhe disa vite me radh themi ata nxjerrin kuadrë themi të profilizuar kryesisht në fushën e përkthimit dhe gjuhët në të cilat ata i mësojnë, themi është maqedonisht dhe shqipja, ose përkthimi nga shqipja në maqedonisht dhe anasjelltas. Unë do doja të lidhe njëherë se me atë se në gjendje për shembull është sot shqipja standarde, sepse edhe shqiptarët sikurse popujt e qytetëruar themi evropian dhe botëror, cilët me vite kanë arritur që të kenë atë standardin gjuhësor, një ashtu themi edhe shqiptarët që nga 1972 kanë standardin gjuhësor të tyre dhe ai standard gjuhësor themi është i njëjtë për gjithë shqiptarët kudo që jetojnë dhe gjerë më tani botohen librat shumë të themi vetëm në gjuhën standarde shqipe dhe kujtoj që shqiptarët nuk do të kenë edhe ku ta dishë sa vështirësi themi për ta folur dhe për ta shkruar drejt themi gjuhën shqipe. Por që është e vërteta, praktika na tregon edhe diçka tjetër, sidomos këtu në qytetin e Shkupit, po edhe në qytetet e tjera, ku vetëm gjuha shqipe ka qenë gjuha e si e dytë zyrtare, si gjuha e 20% që është e përcaktuar ashtu me nenet. Dhe ajo na len shumë për të dëshiruar sepse janë bërë shumë shkelje të mëdha gjuhësore. Për shembull, kemi përkthime të asaj natyre, të cilat edhe nuk do të mund ta gabojë edhe një shqiptar pa shkollim fare, e leje më dikush që është i diplomuar. Bie fjale në shumë bishkrime në sheshin e qytetit Shkupit, sidomos po e marrë vetëm si shembull këtu, e kemi më afër teatrin e operës dhe baletit Maqedonisë, e cila nga maqedonisht është përkthyer maqedonisht operës baletit. Do thonë, kështu që përkthimi pa logjikshëm. Po tani me këto avancim, me këto formimin e agjencive të inspektoratit, që okay, do të kryen punën e vet sa respektohet dhe a respektohet nga institucionet, por a mendoni se do të avancon pak standardin standardizimin e gjuhës? Patjetër, unë kujtoj që po, edhe ne për shembull duhet që të bazohemi në ligjet të cilat ekzistojnë për gjuhën maqedonase në Maqedoni, pra ata vetëm është e paraparë që çdo institucion shtetëror, themi, por edhe ato privat, sikurse mediat, radiot, mendoj këtu televizionet, radiot e kështu me radh, domosdoshmë të kenë punësuar nga një lektor ose korrektor gjuhësor. Është e njohur dhe kjo është për të habitur se televizionet të cilat emitojnë emisione në shqip, të cilat janë të njohura këtu te ne, e kanë si obligim ligjor që edhe pse pjesën më të madhe të programeve të mbushin me emisione shqip, sepse janë edhe ashtu thirrën si televizionet shqiptare, ato me ligje kanë të punësojnë lektor maqedonas, ndërsa lektor shqiptar nuk e kanë të nevojshme, sepse deri më tani ligji ashtu e parashet. Dhe unë kujtoj që me kalimin e këtyre barierave politike të cilat kolegët e elaboruan në mënyrë të mirë, kujtoj që shqipja do të fitoj një status vetëm më krejt tjetër, një status më të avancuar. Dhe kuptohet që pastaj na mbetet që neve gjuhëtarëve me krijimin e agjensionit për të cilin edhe është e paraparë të marrim dhe të krijojmë një farë mënyre një fjalori të fushës administratës duke filluar që nga niveli qendror, shtetror edhe deri te ato lokal, duke marrë gjithë ato emërtime të institucioneve të ndryshme të tri niveleve kështu me radhë. Stresoni në këtë drejtim një bashkëpunim me qeverinë për t'ju sugjeruar kuadro më të mirë fillta? A kanë filluar ndonjë lëvizje në këtë drejtim? Po ç'është e vërteta, deri te unë nuk ka pasur kështu ndonjë
iniciativë për të bërë një gjë të tillë. Jo, nuk është fjala në aspektin personal deri tek ju apo te zoti Abdullaj, po thjesht institucioni me institucion, qeveria me institucion. Jo, unë se e di jo, do thotë ende, por do të ishte një gabim shumë i madh nëse spaku të themi gjithë ato akte ligjore, gjithë ato mbishkrime themi të qeverive, të qeverisë, të nivelit themi lokal të mbesin vetëm në duart e përkthyesve, sepse është mirë që domosdo katedra e universitetit tetohet, dhe ajo e Shkupit, të jenë të kyçur, sidomos profesorët që janë punësuar në to katedra, si ekspertë fushës së gjuhësisë, po gjithnjë duke u mbështetur edhe në themi praktikën dhe në emërtimit e këtyre institucioneve në Shqipëri dhe Kosovë, edhe ti standardizojmë dhe ti krijojmë themi disa emërtime të cilat janë edhe të natyrës së Shqipës, janë të sintaksës së Shqipës e kështu me radhë, dhe në atë mënyrë besoj që do standardizohen, do të krijohen disa fjalor, themi, terminologjik të fushave të ndryshme, dhe besoj që do të i kalohen edhe më lehtë, sepse si që dim, gjerë tani, vite me radhë, kuptohet që gjuha e cila ka pasur një farë statusi kështu më të lartë në shtetë, ka qenë Macedonishtja, dhe kuptohet që gjithë shka që është botuar, themi në fushën e jurisprudencës, po flasim në nivel shtetëror, komunal e kështu me radhë, së pare del në gjuhën Macedonëse, po pas taj ajo bie në duart e përkthyesve që është e vërteta kemi edhe përkthyes të mirë, por kemi edhe nga ata të cilët veçse më shfrytëzojnë mënyra të ndryshme nëpërmjet internetit që të bëjnë përkthime, madje edhe ndonjëherë dalin edhe shumë paqarta për popullatën e gjerë, në vend që shqipja të jetë kuptohet gjuhëmtare për shqiptarët, dhe kjo është një arritur, mendoj që një arritur e madhe që shqiptarët më përsa afërmi ti kenë gjithë të dokumentacione në gjuhën e tyre amtare, në vend që ata ta kuptojnë më letë dhe më mirë, themi gjuhën e tyre, ata do duhen do njerë që ta marrin edhe originalin për talizuar, sepse përkthimi është shumë i dobët. Zoti Kadriu, unë do desha pak të ndalemi edhe tek Komisioni i Venecias, vetëm do të kisha dashur që këtë pjesë ta të kalojmë shumë shpejt, sepse në ndërkohë po marë informacione, kemi momente të reja në teren, sa po ka dhënë Dorheqe, Ministri i Drejtësisë, Zoti Bilen Cali, ju e dini shumë mirë për shkak të rikualifikimit të veprës së vrasjes së Almirit. Dhe u bë bujë e madhe këto ditë për mënyrën se si u rikualifikua vepra, po për këto vetëm me njëherë pasi që ta shtjellojmë vetëm edhe këtë pjesën e Ligjit për Shqipën në Komisionin e Venecias që me kërkesë të Komisionit Evropian, dhe ashtu si që parashikon edhe planit 369 i qeverisë, ligji duhet të shkojnë në Komisionin e Venecias dhe cilat dispozita mund të jenë të kontestueshme. Dhe si do të ndikon të kjo? Do të ketë ndonjë ndryshim, rikthim të ligjit sërish në parlament? Jo, Komisioni i Venecias është komision ose trup këshillëdhënës. Është trup ekspertësh që shteteve antare të këshillit të Evropës, jo të Unionit Evropian ose të Komisionit, por të Këshillit e Evropës, ku ka 27 shtete antare, ju jep ndihmë, të them, profesionale, lidhur me projekte të ndryshme ligjore. Në parim për para se të miratohet ligji, në parim, por nuk është e përjashtuar mundësia që një shtet të kërkojnë ndihmë profesionale nga Komisioni edhe pasi e ka një ligj të gatshëm, qoftë ligji të jetë zbatuar një periudhë edhe më të gjatë, ose më të shkurtër, ose tani kur pritet që ligji për përdorimin e gjuhëve të hyjë në fuqi. Dhe nuk ka ndonjë përjashtim këtu, a duhet më herët ose më vonë. Dhe thënë, shteti ka një projekt, një draft, qoftë për para se të hyjë në fuqi ose pasi ka hyjë në fuqi. E qonë në Komisionin e Venecias për mendim. Dhe Komisioni jep mendim profesional. Mendimi profesional i Komisionit lidhur me ligjin mund të përfshi aspekte të ndryshme, mund të përfshi aspektin e kushtetueshmërisë, mund të përfshi aspektin e përputhjes së ligjit sidomos me standardet ndërkombëtare
për shembull ligji për përdorimin e gjuhëve mund të shumë mirë të analizohet në nga këndvështrimi i standardeve ndërkombëtare për të drejtat e njeriut. Për shembull, ke standarde ndërkombëtare dhe shifet ligji për shembull, a është në përputhje me këto standarde ose jo? Çfarë thon praktikat e shteteve tjera? Shikoni, këto mendime, thënë, mund të kenë ndikim të madh për ligjin. Por përsëris, mendimet e Komisionit të Venecias janë mendime këshilldhënëse. Tani, natyrisht me që shteti i drejtohet Komisionit të Venecias, është e arsyeshme që ato rekomandime që i jep Komisionit t'i ketë parasysh, por jo domosdoshmërisht. Jo domosdoshmërisht. Do të thënë, shteti mund të bëjë ndonjë intervencë në ligjin ekzistues, por jo 100% ashtu si ka thënë Komisioni i Venecias. Madje rekomandimet e Komisionit të Venecias shpeshherë janë edhe kornizore, nuk jep ajo ndonjë përgjigje të saktë se kjo dispozitë që bën duhet ta prishni, por thotë mendoni në këtë drejtim ose mendoni në atë drejtim. A mund të keq përdoret ajo ashtu siç edhe zbrastirat në shtat kushtetutës, të cilët janë të paparashikueshme? Absolutisht. Do të thënë Komisioni i Venecias në këtë drejtim, do të thënë lidhur me cilat dispozita mund të ketë ndonjë kontestim. Po shikon, nuk do të kisha shkuar unë detaje me dispozitat e ligjit. Ligji do të shkojë në Komisionin e Venecias në tërësi. Dhe dispozitat do të analizohen nga këndvështrime të ndryshme dhe do të jepen rekomandime kornizore. Përsëris, rekomandime kornizore, jo se kjo dispozit mendoni në këtë drejtim ose në atë drejtim. Pra, mund të ketë aspekti kushtetutshmërisë së ligjit, dispozitat konkrete, aspekti përputhjes së ligjit me standardet ndërkombëtare, rekomandime po ashtu në këtë drejtim. Edhe këtë dua të theksoj. Nëse ligji për përdorimin e gjuhëve hyn në fuqi dhe fillon të zbatohet, rekomandimet eventuale të Komisionit të Venecias dhe inkorporimi i tyre në ligj, pra ligji nuk kthehet prapë. Inkorporimi i tyre në ligj do të shkojë eventualisht me ndryshime dhe plotësime të ligjit ekzistues, pra ligjit i cili do të themi se në atë moment ka hyrë në fuqi dhe zbatohet. Pra do të duhet një procedurë re kuvendare, ku këshillat, rekomandimet e Komisionit të Venecias do të përpunohen nga për shembull trupa punuese në Suaza të qeverisë dhe ose ministrive të përkatëse, ministrisë së drejtësisë, do të përgatiten propozime për ndryshime dhe plotësime të ligjit dhe do të shkojnë në procedurë kuvendare. Kjo është. Sapo, unë mendoj që do duhet pak t'i kushtojmë vëmendje kësaj pjesës. Ministri i Drejtësisë zoti Bilen Cali sapo ka dhënë dorëheqje nga posti dhe këtë ai e kumtoi në një konferencë të organizuar në qeverinë e Maqedonisë. Ministri Sali ka theksuar se dorëheqja e tij është akt moral dhe vjen pas rikualifikimit të lëndës lidhur me rastin e fëmijës Almir Aliu nga vrasja me paramendim në aksident trafiku me pasoj vdekjen, me çrast latëlir Boban Ilić të akuzuar për vrasje. Ministri Sali theksoi se ky akt lëkundi për kushtimet për reforma në gjyqësor. A i tha se nga marrja e detyrës deri tani, ka rritur që të fokusohet dhe të realizoj pikat kryesore të agendës për reforma dhe se puna e gjyqësorit është reflektuar pozitivisht në rastin Sopoti dhe Monstra. Tani, ju si profesori së drejtës kushtetuese dhe njohësi mirë i drejtësisë, le të themi i ligjeve që janë në këtë drejtim, si e vlerësoni aktin e prokurorisë për rikualifikimin e veprës? Pse u bë rikualifikimi i veprës? A u desht të bëhet? Dhe çfarë do të ndodhi? A mund të ketë sërish një rishikim të lëndës nga e para? Kjo dorëheqja e ministrit si akt moral, a ndoshta do të ndryshon pak a shumë situatën në këtë drejtim? Nuk besoj, dorëheqja e ministrit është akt moral dhe unë nuk kam ndonjë gjë të veçantë të komentoj në atë drejtim, është akt moral i tij, e ka parë të arsyeshme të jap dorëheqje, është në rregull. Problemi kryesor qëndron në punën e prokurorisë themelore dhe punën e gjykatës themelore që lejuan të bëhet rikualifikimi i veprës. Pa pasur shumë informacione të mbrendshme, do të thënë për rastin. Unë e kam thënë këtë edhe më herët për mediat. Rikualifikimi i këtil, shikoni, të qytetarët e rëndomt, shkakto një pakënaqësi dhe një dëshprim të për të math për reformat në gjyqësi që janë premtuar dhe tani për
po duhet të realizohen, një dëshpërim të madh. Qytetarët, edhe shqiptarët, të gjithë qytetarët, por edhe qytetarët shqiptarë, presin që të kemi në të ardhmen një gjyqësi të drejtë, një gjyqësi që do të shqiptoj drejtsinë në mënyrë të barabartë dhe fairë. Mendoj që shqiptarët, nuk dua të tingëlloj keq, por shqiptarët janë të ngopur me proceset të montuara në pushtetin gjyqësor. Dje fatmirësisht prokuroria speciale hoqi dorë nga akt akuza në rastin e Sopotit dhe dolën informacione se si dëshmitari i vetëm i rastit të Sopotit ka dhënë deklaratën nën aktet të torturës nga pjesëtar të Ministrisë Punëve të Brendshme dhe janë dënuar shqiptarë të tjerë me vite e vite të pafajshëm, absolutisht, rasti monstra, dhe ashtu me rast. Te rasti Kumanovës, fatkeqësia është më e madhe për shkak se ndodh në një situatë kur u ndryshua pushteti dhe qeveria e re promovonte reforma në drejtësi dhe promovonte ndryshime të qasjes së funksionimit të pushtetit gjyqësor. Dhe tani na ndodh ky rast. Kjo është fatkeqësi shumë e madhe për mua, fatkeqësi shumë e madhe dhe mendoj që subjektet politike edhe institucionet përkatëse duhet të ndërmarrin masa, sidomos institucionet gjyqësore, keni kujdes, kjo duhet të ketë epilog, epilog gjyqësor. Po shikoni, së pari, gjykatësi i shkallës parë do duhet të sjellë një vendim. Unë në parim, sipas ligjit për procedurë penale, gjykatësi nuk është i lidhur me kualifikimin që e bën prokurori, por në këtë rast duket se gjykatësi ka pranuar rikualifikimin e veprës që e ka bërë prokurori. Tani, kur do të cilet vendim eventualisht, domos dëshmërisht të shkojt në shkallë të dytë me akuz, domos dëshmërisht të insistoj që vendimi i shkallës së dytë, gjykatës së apelit, duhet jetë i drejtë. Kjo është e para. E dyta, domos dëshmërisht të inicojt procedur për përgjegjësi për punën e prokurorit themelor. Ne kemi institucion të veçanë, quhet Këshilli i Prokurorëve, dhe aty ka edhe antar shqiptar dhe ja unë bëj publikisht apel që të inicohet procedurë për përgjegjësi të prokurorit themelor që ka bërë rikualifikimin e veprës në një gjendje faktike që të gjithë e kemi të qartë se çfarë ka ndodhur. Nga videogjirimet që dolën. Nga videogjirimet, edhe në fillim keni një akt akuz të caktuar dhe keni kujdes, nuk ka ekzistuar edhe transparencë fare për rikualifikimin. Keni kujdes, avokati mbrojtës nuk ka pasur qasje të vendimi për rikualifikim të veprës, që është marrë duket se në instanca më të larta të prokurorisë. Dhe kjo është shumë problematike. Dhe thënë, mos pasja një transparence cënon rëndë procedurën dhe interesin e palëve në procedurë. E cënon rëndë dhe eventualisht në një procedurë për para Gjykatës Evropiane për drejtat e njeriut, do të konstatohen shkelje të neni 6 në rastin konkret që është e drejta në gjykim të drejtë e në suazat Konventës Evropiane për të drejtat e njeriut. Pra, të përsëris, të iniciohet procedurë për përgjegjësi për prokurorin themelor. Dhe të insistoj që instancat, më falni, më të larta, edhe në gjyqësi, pra në gjykatat, por edhe në prokurori, të marrin masat e nevojshme që rasti të marrë atë epilogun e drejtë, që të kthehet besimi te qytetarët e gjyqësia. Shikoni, qytetarët e Republikës Maqedonisë nuk ju besojnë institucioneve gjyqësore. Shqiptarët edhe më pak ju besojnë institucioneve gjyqësore. Unë e kam thënë dhe do të përsëris ju nëse bëni një analizë, një hulumtim të thellë, të analizoni dënimet që i marrin për shembull pjesëtarët e bashkive të ndryshme etnike, unë jam i sigurt që ekziston një diskriminim i thellë edhe në suazat të shqiptimit dhe të funksionimit të pushtetit gjyqësor. Po, dhe tani në instancat e tjera, kur do të shkon ky rast, do të merret për bazë lënda apo akt akuza që është në bazë të rikualifikimit, apo lënda e parë që ishte vepër penale me vrasje me paramendim apo nuk e di tani sakt juridikisht me fjalët e drejtësisë. Do të thënë, shikoni, në shkallë të parë procedura ende nuk ka përfunduar. Por poenta është se prokurori ka rikualifikuar veprën, do të thënë personi nuk gjykohet më për vrasje, por gjykohet për fatkeqësi në trafik ose në komunikacion. Edhe instancat më të larta, po do ta trajtojnë, por ju them, gjykata nuk është e lidhur me kualifikimin që e ka bërë, madje eventualisht në gjykatat e larta mund të sulmohet edhe çështja e kualifikimit të veprës si është bërë.
pra të sulmohet në gjykatat më të larta, në ankesë. Mirë po të them, ju them, pa paragjykuar, pa paragjykuar për mënyrën se si do të përfundoj procesi. Nuk e dim, po kryesore nëse përfundon kështu dhe për personi dënohet për vepër penale fatkeqësi në komunikacion, në trafik, në instancat më të larta, ankesën do ta bëjë natyrisht pala pala mbrojtëse që mbron në fakt viktimën dhe antarët e familjes së tij. Në ankesë do të kërkoj që të sulmohet vendimi për para gjykatës së apelit edhe në lidhje me kualifikimin e veprës, se nuk bëhet fjalë për atë vepër, por për një vepër tjetër. Dhe sa ka gjasa reale që të kthehet vepra sërish në gjendjen e parë, në gjendjen parësore, që është vrasje me paramendim? Se të paktën aq drejtësia i ka borç Almirit. Do të thënë, nuk duhet të flasim për gjasa, për shanse, për mundësi, për përqindje. Çfarë thot drejtësia? Nëse po keni kujdes, nëse bëhet fjalë për vrasje me paramendim, personi duhet të dënohet për vrasje me paramendim. Kjo është parimi i legalitetit, ne themi në drejtësi. Nuk mund ne të shqiptojmë, për shembull, dikush ka bërë vrasje, dënoni për një vepër tjetër. Do të thënë, cënohet parimi i legalitetit. Doni të bëni një krahasim, e ka përmendur këtë mediume, për shembull rasti 27 prillit në Kuvend. Kualifikimet e para të veprës ju kujtohet pjesëmarrjen në turma. Të gjithëve na vinte të çuditshme, si mundet pjesëmarrje në turmë, nuk duket kjo si pjesëmarrje turmë, diçka duket, e kuptoni, pra kualifikimi veprës, mënyra se si prokurori e kualifikon veprën ka shumë rëndësi të madhe në mënyrën e shqiptimit të drejtësisë, se nëse kualifikoni një vepër për diçka që është e rëndë, ndërsa ju e bëni kualifikim më të lehtë, në fakt nuk keni shqiptim të drejtësisë të vërtet, objektiv, të paanshëm. Kjo është problemi dhe nuk do të flas për shansa, për ngjasa. Do të thënë, kualifikimi është ky, vepra është kjo dhe personi duhet të përgjigjet për këtë vepër. Pik, mbaroj muhabetin, s'kam çfarë të them tjetër. Atëherë zoti Abdullah, me që ja është ky moment i ri pra me dorëheqjen e ministrit të drejtësisë si akt moral për shkak të rikualifikimit të veprës për Almir Aliun, për vrasjen e Almir Aliut, në aspektin politik a duhet pak më tepër trysni politike? Në momente që ju vetë para se me hynë në studio në bisede si për Sopotin tha që për herë të parë drejtësia ka shpallur pafajshëm shqiptarët. Dhe për një moment po ndodh një rast tjetër, që është rasti i Almirit, dhe po bëhet rikualifikimi i lëndës. Cilat janë ato mekanizma politik që këtu gjithmonë politika fshihet pas drejtësisë, qoftë edhe në raste shumë të rënda, kur kemi edhe vepër që është edhe me pasoja vdekje? Njërë e para, ky është një rast të për i rëndë, dhe më spaku në këtë moment, në këtë situatë në të cilën gjendet Maqedonia, para zgjidhjes së problemeve të tjera të rëndësishme për shtetin, që të ngriten tensione. Mu më duket kretë kjo ka prapave i politike për ngritjen e tensioneve ndëretnike në Maqedoni, dhe unë çuditem se si ka pas guximin prokuroria themelore që në këtë moment do të bëj një rikualifikim për rastin përkatës, me që përvojat si që dihin të ne jënë të kësaj natyre jënë të hidhura ndër vite. Me gjitha të, unë them që nuk do të ketë ki rast epilogin si e ka tani në këtë shkallë, por në instancat të tjera do të rishikohet me seriositetin më të madhë. Unë kam besim të plot në institucionet e lartat shtetit, pa në fundit, kjo procedur nuk përfundon edhe në institucionet e brenda Maqedonisë, po ka edhe gjykata ndërkombëtare të cilat janë kompetente për të shqirtuar këto lëndë, dhe në momentin e caktuar nuk duhet të politizohet pa nevoj rasti, sepse kriminelët ku do në bot, pa dalim të përkatsis etnike, fetare, gjusore dhe të përkatsive të tjera, dënohen si kriminel, në rastin konkret, edhe vrasë si Almirit, do të dënohet, sepse edhe vetë nga opinioni brendshëm dhe jashtëm, shohun reagime të cilat i janë tamam parimore në lidhje me dënimin, edhe kam lexuar me qindra komente edhe nga vetë nënat Maqedonëse të cilat e dënojnë ashpër këtë veprim. Kriminelli cilës do bashkësi etnike t'i takojë
cilës do kulture, cilës do, cilës do besimi fetar është kriminal. Në këtë rast nuk ka të bëjë me në një proces të, të shpifur, të stisur, të krijuar me, para, me, me, kshu, me, me, me hamendje, po dihet kryerësi i veprës, dihet vepra, dihet ai që ka pësuar dhe dihen normat ligjore sankcionit të cilat duhet ti të nështrohet edhe organi përkatës edhe kryerësi i veprës. Në rastin konkret, besoj në instanca tjera do të rishqirtohet që. Nuk ka shansë të mësë e rishqirtohet, vetëm nuk duhet në këtë moment të përdoret për pika politike. Mendoni se po përdoret? Unë mendoj se në këtë rast është keqë përdor, do me thënë, detyra zyrtare e personit dhe duhet kërkuar pikërisht përgjegjësi nga prokurori përkatës, tash nuk e di sa e përfshin të edhe të vetë gjykatësin, edhe faktorët e tjerë të kompetentë. Zotit Adriu tha që gjykatësi vendos në bazë të veprës dhe, të cilën... Po, me gjitha të duhet kërkuar tani më përgjegjësi për dy, do me thënë, bëhen nga një rast, bëhen dy raste. Të njëjtin krim e bën prokurori për mendimin tim. Në këtë rast, njëjtin krim është bash pjesëmarrës në krim. Tani duhet të kemi dy raste, tani përveç kriminalit, vrasësit, me paramendim duhet të kërkohet përgjegjësi edhe për prokurorin i cili vihet në ndihmë të krimit. Sepse tani të nisim një nga përvoja e mëhershme. Kush garanton që për shembull përmes kësaj organi përkatës, prokuroria në këtë rast, edhe gjikata, përkatëse, nuk indimon reciklimit të krimit. Kush garanton që nesër nuk krijohet mundësia me lirimin e vrasësit nga burgu që të krijohet një mundësi tjetër, pa edhe e nxitur, si që kemi përvojë, ne, dëmë thënë, e nxitur nga organe të pushtetit për vazhdimin e këti cikli, zinxhiri, dëmë thënë, të zinxhiri të përsëritje të krimit. Të hakmarje në rastin konkret. Unë besoj që këtu do të kemë përgjegjësi të gjitha organet, do të ndërmarrin masat e nevojshme për ta rishikuar dhe për ta sjell drejtsinë në vendin e saj. Sepse bëhet fjalë për krim të rëndësishëm, bëhet fjalë për një fëmijë dhe të drejtat e fëmijës ka me qindra konvente që mbrojnë drejtat e fëmijëve, është dënim në mënyrë të veçantë, domethënë që sankcionohet me ligj, edhe dënimi duhet i merituar, të jepet pavarësisht. Mund vjen keq se nuk jam për dënime për burgosje të njerëzve, për po kriminalet, megjithatë vendi nuk e kanë mes njerëzve, sepse japin shembull të ligë. Dhe ajo që është më e keqe, do të thënë në bazë të asaj që dimë ne, që kemi parë, në këtë rast do të thënë leqe me paramendim, po edhe me një urrëqje të tmerrshme, do të thënë sa për ta kjo nxit konflikte të reja me fërmasa jo vetëm familjare, jo vetëm individuale, po kjo është me një farforme në mënyrë simbolike, është vrasje e ndërgjegjes një kolektiviteti tjetër. Mm-hmm. Edhe atë, pas daljes nga burgu, kriminali paramendoti para mjeteve të informimit të jep deklarata që janë tmerruese për një shtet demokratik, me thënë, edhe pa kryerën asaj vepre, vetëm me këte që deklaron para medjave vrasësi, ose një familjari vrasësi, a i bën vepër të re penale. Deshtëm apo jo, po imponohet kjo, zoti Berton, ju jeni gjuhtar, fakt se ishë të thirur këtu për të folur për më tepër për aspektin gjuhësor për ligjin për të cilin filluam të diskutojmë, me gjitha to edhe disa fjalë për rastin për të cilin po bisedojmë tani. Si qytetar, nesër po paralajmërojmë protesta masovike, le të themi për këtë rast. Bashkangjitur me këtë kemi sonte edhe dorëheqjen e ministrit të drejtësisë, zotit Bilen Sali. A mendoni ju si qytetar, ju pyet si intelektual, se do t'i besojmë drejtësisë, se drejtësia do të ndan drejtësinë dhe jo pa drejtësinë, siç ndaun këtë rast? Po t'ju them drejtën, sigurisht që rastja është shumë i rëndë dhe shumë është prekës, dhe vërtet këtë gjë më së miri dhe më shpirtërisht e ndjenë familjarët e Almirit, po kuptohet që këtu Almiri ka gjetur një solidarizim edhe të gjithë
popullata veçanti dhe sidomos asaj shqiptare, por si që përmend edhe nga parafolësit, se ka edhe nga ata të nacionalitetit Maqedonas të cilët shprehin edhe me një farë mënyrë një farë ngushëllimi për rastin e tili cili ka ndodhur. Po, unë me qenë se ashtu si që para, si që e thatë se kam ardhur që më te për flasë për aspektin gjusor, themi të ligjit gjusë Shqipe, unë të shpresoj që sigurisht që ligjit do të miratohet ashtu se si duhet, por duke i pasur parasysh ato që i përmendi edhe profesor Bekimi, se varet se në qëfar karakteristike dhe qëfar karakteri jep akuzës, themi, nga prokuroria themelore, dhe nësa ty ndryshohet, atëherë vërtet nuk i di ato gjëra se si mund ndodhe. Por e keqja ndodhe më, dhe të shohim se si do ndodhen rastet, më thënë protesta e organizuar për nesër. Kuptohet që dorëheqja e ministrit të drejtësisë është akt moral, ndoshta edhe i qelluar, dhe nuk kam më tepër çfarë të shkoj për këtë. Zoti Kadriu, me qenë se Maqedonia duhet të jepë edhe raportin, nuk e di cilin muaj tani në fund të këti muaj, apo për të arriturat në ato që i rekomandon bashkësia evropiane, në mes të cilave është edhe reformat në drejtësi. Qëfar me ndoni ju, kemi arritur diku apo jo, sepse u paralemruan reforma, u formua njëherë një këshill, pastaj ai këshill u zhbë, u formua një këshill i ri me në krye vetë kreun e ekzekutivit zotit Zaev. Dhe tani, që mendoni ju, a kemi arritur deri dikua, do kemi çfarë t'i japim Evropës dëshmi se jemi të punu në reformar, po reformojmë drejtësin e vendit, po posjellim drejtësi, se drejtësia do të ndanë drejtësin dhe jo pa drejtësin, gjitha këto. Se është edhe prioritet i planit 3-6-9, pa dyshim reformat në drejtësi. Shikoni, reformat në drejtësi gjithmonë kanë qenë prioritet. Pa dyshim. Gjithmonë kanë qenë, janë dhe do t'jenë në të ardhmen. Por kjo për mua nuk do të... Po mos të bëjmë vend numëro. A kemi ndo një avancim në këtë drejtim? Momentalisht nuk do them jo. Nuk ka avancim në mënyrën e funksionimit të pushtetit gjyqësor. Është një gjë... Kur flasim për shembull ndryshime ligjore, masat të ndryshme që i merë kuvendi në përmirësimin e akteve ligjore, qoftë të ligjit për shembull, tani ka iniciativa të këshillit gjyqësor, ose ligjit për gjykatat, prandaj tani ka edhe negociata ndërmjet pozitës dhe opozitës me qëllim të arrijet një marrëveshje, sepse një pjesë e këtyre ligjeve miratojnë me 2/3 votave. Gatimi i legjislacionit është një gjë dhe atmosfera e përgjithshme e funksionimit të pushtetit gjyqësor në bazë të atij legjislacioni është gjë tjetër. Ne mund të jemi mirë në këtë aspektin e reformave, si them, mund të jemi mirë në këtë pjesën e parë, pra miratimin e legjislacionit. Legislacioni i Republikës Maqedonisë është relativisht legislacion modern, ja tani do ketë edhe përmirësime, ndryshime, dhe kjo, ja, gjithçka është në rregull. Ligje më të mira në Evropë. Po, mendoj që zbatimi i ligjeve në praktik, do të thënë, dështon në përgjithësi, po duke përfshirë aty edhe mënyrën e funksionimit të pushtetit gjyqësor. Mendoj që në përgjithësi duhet të insistohet më tepër në përgjegjësinë e gjyqtarëve për punën që e bëjnë. Një, duhet të insistohet më tepër në mënyrën e seleksionimit të gjyqtarëve dhe rekrutimit, në thojza, të tyre në pozitat të cilat i marrin. Domosdoshmërisht të respektohet parimi i meritokracisë, domosdoshmërisht të respektohet parimi i përgjegjësisë. Ne duhet në pushtetin gjyqësor të kyçim gjyqtarët më të mirë, më të aftë, pa dyshim ka të tillë në pushtetin gjyqësor. Duhet të lejojmë që gjyqtarët ta bëjnë punën e tyre si duhet, pra nuk duhet. Duhet të pushtetit të përmbahet nga intervenimet politike në pushtetin gjyqësor, gjë që deri tani ka dëshmi që ka pasur,
edhe të përgjimet që dolën, shihet qartë se si funksionar të lartë të qeverisë, të ministrive të ndryshme bëjnë presion ose japin instruksione për mënyrën se si të zgjidhen raste konkrete, është paradoksale. Pra, seleksionimi i gjyqtarëve, përgjegjësia e tyre domosdoshmërisht të vendohen në nivel. Mendoj që rolin kryesor në këtë drejtim e ka Këshilli Gjyqësor, po edhe Këshilli Gjyqësor si pjesë e pushtetit gjyqësor në kuptimin më të gjerë të fjalës nuk është imun nga keqpërdorime të ndryshme, nga presione të ndryshme. Domosdoshmërisht, do të thënë, pushteti të niset nga mendimi im është nga Këshilli Gjyqësor. Dhe Këshilli Gjyqësor të furnizohet me kapacitetet plota që ta kontrolloj punën e gjyqtarve dhe në të njëjtën kohë të lejoj që gjyqtarët pa presione të zgjidhin rastet konkrete dhe duke pasur parasysh që për gjyqtar do të kemi të supozojmë apo jo persona të aftë dhe cilësor, shpresojmë që drejtësia do të jetë objektive, e paanshme, e drejtë. Drejtësia duhet të jetë e drejtë apo jo? Kjo është shumë e rëndësishme. Pra, pushteti, qeveria, Ministria e Drejtësisë, domosdoshmërisht të përmbahen nga ndikimet në pushtetin gjyqësor. Unë e kam thënë edhe më herët do ta përsërisë. Pavarësia e gjyqësorit nuk duhet të jetë retorik e partive kur janë në opozitë, për duhet ta gjë ta dëshmojnë kur janë në pozitë. Në pozitë, në pushtet, pra gjyqësorit ti garantojnë një kornizë të caktuar edhe ligjore, ti garantojnë pavarësi dhe në të njëjtën kohë të respektohet parimi i meritokracisë në njërën anë, gjatë selektimit të kuadrove, në anën tjetër të respektohet edhe parimi i përgjegjësisë. Përgjegjësisë, do të thënë, ka pa paragjykuar, ka gjyqtar shumë të mirë, por ka raste të keqpërdorimit të pozitës së gjyqtarit, dhe kjo gjë duhet të sankcionohet në kuptimin e përgjegjësisë, fillimisht shkarkim, por eventualisht edhe përgjegjësi penale. Sa mund të llogarisim se është i pavarur ky Këshill i ri reformator që u formua me në krye kryeministrin Zaev? Nuk do të kisha komentuar, nuk kam shumë informata se kush është mbrenda, nuk jam ka qenë edhe ministri i drejtësisë. Nuk kam shumë informata kush është brenda, më intereson domethënë mënyrën se si do të funksionoj ky trup. Se keni kujdes, ky është trup jo formal. Ky është trup që nuk ishte i paraparë me kushtetut ose me ligj. Ky është trup jo formal sipas mendimit tim. Ky duhet të japi ndonjë instruksion, ndonjë udhëzim politik për mënyrën e zhvillimit të reformave, ndërsa reformat duhet të zhvillohen nga ana institucioneve përkatëse, duke u nisur nga ana Kuvendi që duhet miratoj ligje, nga ne Këshilli Gjyqësor që duhet ta ushtroj punën, nga ne gjyqtarëve, gjykatave të larta, gjykata supreme, Këshilli Prokurorëve dhe ashtu me radhë. Po. Dhe mund të ketë një ngjecje edhe në miratimin e ligjeve që janë sidomos në 2/3 të votave në kuvend. Sepse po ajo mvaret tani nga kompromisi politik eventualisht. Po, edhe çështje numrash. Ashtu është. Po unë sa mbaj mend për mua, do të thënë 20 vite, ne bëjmë reforma në drejtësi dhe ende jemi duke diskutuar të njëjtën temë. Kjo do të thotë shumë. Në kuptimin se në fakt reformat nën kupton të bëhen dhe të kaloni në një stat, në një stadium, në një fazë tjetër. Nuk mund të bëhen reforma për 20 vite dhe ende të vazhdojmë të bëjmë reforma. Do të thonë duhet jemi të vetëdijshëm për këtë gjë. Zoti Kadriu, nuk e dija e përmendëm, ti kthehemi pak në fund edhe një pyetje kam të fundit. Ligji i gjuhës shqipe në gjykatën kushtetuese. Si duhet të kalojnë në gjykatë kushtetuese? A ka kredibilitet gjykata kushtetuese të jep një vendim meritor të drejtë për ligjin? Se është në konform kushtetutës, se nuk është jo kushtetues, dhe se presidenti bën shkeljet kushtetutës dhe jo kuvendi me miratimin e këtij ligji. Kur ligji të hynë në fuqi, të shpallet në gazetë zyrtare dhe të hynë në fuqi, shumë shpejt do të ketë iniciativë përpara gjykatës kushtetuese për ta vlerësuar kushtetueshmërinë e ligjit. Dhe gjykata kushtetuese do të veprojë. Do të sjellë një vendim me siguri. Me siguri do të ketë në atë periudhë presion të caktuar nga qytetarë të ndryshëm, nga organizata, nga subjektet politike, jo në kuptimin presion, po thjesht i gjithë debati
që zhvillohet në opinion edhe ndër ekspertat, edhe ndër subjektet politike lidhur me ligjin dhe kushtet dhe kushtetueshmërinë e tij, në një mënyrë bën presion te gjykata, pa marr parasysh se sa gjykata ka integritet, sa është e pavarur dhe ashtu me radhë. Por sidoqoftë, gjykata kushtetuese do të sjellë një vendim. Kush ka... duhet ta çojë ligjin në gjykatë kushtetuese, presidenti apo kush? Do të thënë çdo qytetar mund ta çojë. Çdo qytetar mund të iniciojë. Nëse duhet të zgjidhet ngërçja, duhet të vendoset ligji në gjykatë nga ana e presidentit apo? Jo, Merita, do të thënë, unë supozoj se ligji hyn në fuqi. Dhe pastaj shkon në gjykatë kushtetuese, gjykata kushtetuese vlerëson kushtetueshmërinë e tij. Do më dhe njerë duhet të hynë në fuqi? Absolutisht. Në gazetë zyrtare të shpallë dhe pastaj absolutisht, të... Absolutisht, se derisa ligji nuk ka hynë në fuqi, nuk është ligjë. Dhe nuk mund gjykata kushtetuese të japë mendim për diçka që nuk ka hyrë në fuqi, për akt që nuk ka hyrë në fuqi. Pra, domosdoshmërisht të hyrë në fuqi para, por më njëherë pasi të hyrë në fuqi do të shkojnë gjykata kushtetuese, se ka iniciativa. Çdo qytetar mund të çojë iniciativë në gjykatë kushtetuese, subjektet politike do të çojnë. Dhe gjykata kushtetuese do të veprojë lidhur me ligjin. Si do të vendos? Unë them se ligji është kushtetues dhe kam argumente për atë. Disa i thash në pjesën e parë të emisionit. Por si do të veprojë gjykata kushtetuese? Gjykata kushtetuese është organ kolegial, ka nën antar, vendimet i sjell me shumicë votash. Gjyqtarët që janë aty të pavarur vendosin në bazë të bindjeve të tyre personale çfarë vendimi do të sjell. Nuk e di, por unë them edhe një herë, unë si Bekim Kadriu që jam, unë mendoj që ligji është kushtetues dhe për këtë kam argumente, por nuk dua të paragjykoj punën e gjykatës kushtetuese. E tani, përpara se ka hyrë ligji në fuqi në këtë fazë, ka një moment këtu që ndoshta nuk është diskutuar shumë në opinion, lidhur me mundësinë që ligji të shpallet në gazetë zyrtare pa nënshkrimin e kryetarit të shtetit. Gjykata kushtetuese, sipas mendimit tim, mund të ndërhyjë këtu, për shkak se gjykata kushtetuese ka kompetencë të zgjidhë konfliktin e kompetencave që ekziston ndërmjet organeve qendrore. Tani, nëse dim që kuvendi është bartës i pushtetit ligjdhënës dhe presidenti i shtetit i takon pushtetit ekzekutiv, sipas mendimit tim, gjykata kushtetuese mund të ndërhyjë këtu, për shkak se mund të llogaritet se presidenti i shtetit me vendimin e tij për mos nënshkrim të dekretit, edhe pse është i detyruar me kushtetutë, e pengon kuvendin në ushtrimin e pushtetit të tij ligjdhënës. Pra, gjykata kushtetuese ka kompetencë që të zgjidhë konfliktin e kompetencave ndërmjet organeve qendrore dhe mendoj që do një iniciativë do ta kishte sfiduar, të them, nuk jam i sigur se gjykata do vendoste që do ishte kompetente, por do ta kishte sfiduar gjykatën kushtetuese që të konstatoj nëse ka kompetencë që të shqyrtoj këtë çështje. Pra, a e pengon presidenti i shtetit dhe a i ndërhyjë në kompetencë presidenti i shtetit kuvendit me faktin që në kundërshtim me kushtetutën, nuk e dekreton ligjin dhe e pengon kuvendin të miratoj një ligj dhe të hyjë ligjin në fuqi, pra e pengon kuvendin të ushtroj funksionin dhe kompetencën e tij kryesore që është miratimi i ligjeve. Por unë përsëris, po unë përsëris dhe jam në qendrimin e tij, në qendrimin tim fillestar se ligji edhe pa nënshkrimin e presidentit duhet të shpallet në gazetë zyrtare. Ne nuk duhet të vim në situatë që presidentit të drejtën e tij të vetos që e ka suspenzive që a transformojmë në veta absolute. Që ai ta pengoj dhe thash, nëse presidentit i kujtohet për X arsye mos nënshkruaj asnjë ligj, ne nuk mund të jemi viktimë dhe sakrificë dhe peng e sjelljes jo kushtetuese të një presidenti që të gjithë e dim se si vepron të gjithë këtë periudhë, në të kaluarën, pra minimum 2-3 vitet e fundit, sidomos. Pra, presidenti ka detyrim të nënshkruaj dekretin, nëse ai nuk e nënshkruan, ne nuk kemi çfarë të presim, nuk kemi pse ta lusim, ai është në konflikt me kushtetutën, ligji domosdoshmërisht të shkojë përpara, të shpallet në gazetë zyrtare, qoftë vetëm me nënshkrimin e kryetarit të kuvendit dhe të shkojë më tutje. Afat nuk ka për nënshkrim, për shkak se detyrimi i tij është i menjëhershëm sipas mendimit tim. Zoti Abdullah, një pyetje të shkurtër për fund, sepse na ka mbetur 2-3 minuta, që ti lam pak hapësirë edhe zotit Berton pyetjen përfundimtare. A ka kapacitet institucional shteti që ta implementoj në praktik ligjin
Po e zëmë, si pas zotit Kadriu, hynë në fuqi dhe fillon të implementohet. A jeni i mendimit optimist se ligji do të implementohet dhe nuk do ndodhi ashtu si kur me ligjin aktual që asë në nivel lokal, madhja asë qyteti i Shkupit nuk e ka respektuar ligjin e përdorimin e gjuhve. Vetëm shkurt. Edhe unë dëshiroj të jem shumë shkurt në këtë përgjigje, sepse ata e presin edhe qytetarët, kapacitete intelektuale ka të mjaftueshme dhe ju garantoj se në bazë të potencialit intelektual të kësaj fushë që ka aktualisht kanë shqiptarët në Republikën e Maqedonisë edhe të tjerë, më thënë që mund të preokupohen me zbatimin e këtij ligji, sepse ka njohës gjuhë shqipe edhe nga jo shqiptarë. Nuk kemi nevojë ne, si që dëgjojmë nëpër mediume, për të sjellë nga jashtë fuqi intelektuale për zbatimin e këtij ligji. Kapacitete ka të mjaftueshme, por a do të ketë kapacitete institucionale dhe vullnet politik për zbatimin e plot të këtij ligji. Për këtë pjesën tjetër, unë ju garantoj se me përpikshmëri më të madhe mund të zbatohet në të gjitha ato instanca si që është e paraparë me këtë ligj. Po, për vullnetin politik. Për vullnetin politik do të kemi ne siç kemi pas për shumë çështje të tjera, domethënë probleme dhe mund vjen keq që ta përmendim me këtë rast. Problemi kryesor është te koncepti i mbrapsht që prodhon dhe riprodhon dhe riaktualizon vazhdimisht një formacion politik. Siç është VMRO, DPMN-ja prej vitit 90, domethënë Maqedonia. Jo vetëm shqiptarët, e gjithë shoqëria e këtij shteti, shteti në përgjithësi, është peng i një mentaliteti destruktiv me recidive të shekullit 19, bartësit të cilit është partia fatkeqësisht VMRO DPMN, derisa të demokratizohet për brenda, ki formacion politik, Maqedonia do ketë probleme të kësaj natyre, sepse kanë parasysh, paramendone ti në vitin 91, po ki pluhur që sillet sot nga po kjo parti që nxiten protesta, bëhet propagande në format të ndryshme, ka qenë për evidencën pedagogjike në arsimin shqip në vitin 91. E njëjta propagandë me të njëjtat metoda, domethënë është vazhduar pastaj, po ashtu lidhur edhe me çështje problemin e gjuhës, me themelimin e universitetit e tove, dhe me thënë nuk bëte probleme edhe për qështje në gjumës, një ndër qështje themelore për arsimin si paror të shqiptarve në Maqedoni. Po nga ky formacion, fatkecisht edhe në vitin 2004, kemi të organizuar një referendum të tërë për ndarjen territoriale, e cila absolutisht është obligim ndaj mendoj, parimeve demokratike, ndaj konventave ndërkombëtare, dhe nuk është i kryer plot, ashtu në mënyrë të plot dhe të drejt. Do me thëmë, ndë kemi punë me problemin e ligjit për ndarje territorial e ligjit të tjera të kësaj natyre. Pengesa kryesore, duhet të them që është politike, po me kalimin e kohës, besoj që çfarë do ndodh. Nuk duhet ndihmojmë ne duhet jemi më këmbgules, duhet jemi më të drejtë për drejt, duhet ta themi qartë atë që është e vërteta që ka të bëjë me parimet e demokracisë dhe të mos hapërojmë edhe në të ardhmen me hamendje. Çka do të sjellë dita? Ka të sjellin të gjitha institucionet i bëjnë njerëzit dhe ne jemi pjesë e kësaj shoqërie që në mënyrë të drejtë për drejtë duhet të ndihmojmë në të gjitha këto çështje. Më thënë, si përmendëm më herët, ka në gjykata lëndë të cilat 20 vjet nuk janë shqyrtuar, ose për arsye politike kanë mbetur të pasgjidhura. Kjo të merr për një shtet, siç është Maqedonia, prej vetëm 1.5 milion, 2 milion banorë. Dhe këto janë pengesë e procesit demokratik. Zoti Abdulla, sepse jemi fare në fund, një pyetje shkurt ju lutem. Është kënaqësi nëse shifet për shembull në Zarr të Kroacisë, kemi rrugë Jeronim Derada. Kurse këtu shumica e rrugëve tona ende mbajnë emra ku e diun të Ukrainës, atje Krimska nuk di çfarë, dhe sa e pengon përdorimi i shqipes gjuhën maqedonishte. Shkurt, ju lutem. Po, e shoh që jemi në fund të emisionit. Unë jam habitur, themi, me disa deklaratat të kolegëve të mi, kryesisht gjuhëtarë, se gjuha shqipe mund ta rrezikojë, ka të themi, gjuhën maqedonase, dhe nuk do të komentoja shumë në atë gjë, sepse nuk ka asnjë studim, themi, gjuhësor, që njëra gjuhë në këtë rast mund ta pengojë një gjuhë tjetër. Kërsa në kohën e globalizmit, të gjithë mund kemi një rrezik nga anglishtja dhe nga gjuhët tjera që kanë ndikim botëror, që të ruajmë sidomos në fushën e leksikut, që mos na deportojnë fjalë të huaja, por ato të zaventojmë me fjalë shqipe.
ndërsa rreth rrugësve dhe rreth mbishkrimeve të cilat e përmendët, keni të drejtë, madje unë me kolegun tim Mustafa Ibrahimi kemi botuar një libër ku kemi përqendruar kryesisht mbishkrimet e qytetit Shkupit, ato private dhe shtetërore, dhe aty gjejmë themi krahas shumë gabimeve drejtshkrimore, gjejmë edhe përdorim të alfabetit për shembull latin, por me themi me kuptim themi slav. Bie fjalët i vetëm të hysh në për komunën e Çajirit e sidomos në përqafshinë e Shkupit, ti rrallë mund të gjesh ndonjë mbishkim të firmave private, nga argjentarite deri te restorantet e ndryshme, e cila ka një mbishkim me gjuhën shqipe, por cila të gjitha janë shkruar në shkronja latine dhe me kuptim themi slav. Kështu që veç ligjit i cili shpresojmë që do të hynë në zbatim, unë kujtoj që edhe vetë ne si shqiptar, themi në tërë territorin e Maqedonisë, duhet që përdorimin e gjuhës shqipe ta kuptojmë, themi, si një detyrim kombëtar, dhe edhe ata firma dhe mbishkrime private të dyqaneve të vogla kështu me radhë, ndoshta do të kushtoj që ta ndryshoj, themi, atë mbishkrimin mbi veprimtarinë e tij, por ose në bashkëpunim me komunat ose në bashkëpunim me qeverinë të ndihmojnë financiarisht dhe të gjitha ato mbishkrime të ndryshohen dhe të shkruhen sipas standardit të gjuhës shqipe. Unë do doja edhe shumë gjëra tjera të them, por e shoh që jeni kemi hy në terminin e lajmeve. Të nderuar shikues, unë ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët, ndërsa edhe mysafirët e mi po i falenderoj për pjesëmarrjen sonte në këtë debat. Ju faleminderit edhe një herë dhe ju lë në shoqëri me edicionin e fundit informativ të ditës. Natën e mirë.